Bashkia e Tiranës ka nisur aksionin për rehabilitimin dhe rikualifikimin e lulishteve dhe ambienteve të tjera çlodhëse në kryeqytet. Aksioni u ndoq sot në terren nga nënkryetari i Bashkisë së Tiranës, Arbian Mazniku, i cili u shpreh se kjo nisëm ka qëllim krijimin e sa më shumë hapësirave të gjelbra për qytetarët. Jemi këtu sot në këtë hapësirë urbane të rifituar dhe të që është duke rikualifikuar dhe si pjesë të iniciativës vjushme të bashkisë, në mënyrë që kudo ku ne kemi krijuar dhe rimar hapësira publike për tek tyre qytetarëve, jemi duke i rikualifikuar dhe i bërë ato në mënyrë që të jenë të shfrytëzueshme nga qytetarët. Me këtë parim jemi duke shpërndarë në të gjithë qytetin kudo që mundemi për të krijuar hapësira të tilla publike të përdorshme nga qytetarët. Mazniku u bëri thirrje qytetarëve që të bëhen pjesë e nismës së bashkisë mbi pemëntënde dhe të kontribuojnë për gjelbërimin e qytetit. Është vënë tashmë një numër dhe një adresë posaçme emaili për çdo person i cili apo biznes i cili do të duroj mbjellje në një pemë në qytet, në mënyrë që qyteti jonë të jetë pak më i gjelbër. Vetëm në bllokun e pallateve përballë gjykatës së Tiranës u mbollën sot 10 pemë, u vendosën 10 stola, si dhe 8 kosha të rinj për hedhjen e mbeturinave.